Alianca për Shqiptarët dele vetme në zgjedhje, pa u bërë bashkë me të tjerët në për listat e përbashkëta, pohon ish kryetari AS-s, tash kryetari kuvendit qendror të partis, Ziadin Sela. Pushtim që përstisin si zhvillu të tjerët. Alianca për Shqiptarët është partia autonome, dhe zgjedhje dhe shkoj vetë, pikë. I një mendimi deri më tani është edhe kryetari aktuali AS-s Arben Taravari, po ashtu ka konfirmuar se shumica antarësisë me të cilën ka arritur të komunikojë, janë shprehur se AS duhet të shkojë vetme në zgjedhje. Një gjë të këtillë ka pohuar në Klik Plus edhe ministri nga radhët e AS-s Azir Aliu. Tani për tani, mendoj që Alianca ka dhënë performancë si në opozitë, si në opozitë, besoj që duhet ta provonë edhe vetë. Ndërkohë nga opozita shqiptare presin krahë hapur AS-n për bashkëpunim opozitar. Izet me gjitin nga Lëvizja Demokratike, së fundmi bën thirrje AS-s që t'i bashkan gjitin frontit opozitar dhe të mos e merë mbi vete atë që e ka bërë dikush tjetër për 20 vite. Edhe në qëndrime që i pat në intervistën e fundit, pra i ka opozitare dhe mendoj që është momenti pra për t'a vo hapin pra për t'bë një opozit të fuqishme, një kaus të fuqishme dhe për t'a kthy shpresën tek rinia. Për ndryshe në intervistën e fundit për televizionin 21, kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti propozoi që të gjitha partitë shqiptare, pse jo edhe LSDM-ja, të hynë në zgjedhje me listat e përbashkëta. Për atë se si do të vepronte BDI-ja në zgjedhje pa AS-n, pyetëm deputetin Arbar Ademi, por deri në këtë çaste pa përgjigje.